Po më zhduke ti, ti je kaq i fortët, që të më zhdukësh ti, ti qyre mut, Allah ta ke mund zhdukje nga ty. Nga ty miri, kupto, po mua s'më zhduku Edi Rama, do më zhduk këngëtari Edi Ramës, thot. Ti je këngëtari Edi Ramës, nuk më zhduku Rama, do më zhdukësh ti, këngëtari Edi Ramës. Ik bishurën, ik bishurën, ik bishurën ta hapen sytë. Ik bishurën e lem rahat, mos i bjer më telefonit tim. Lem rahat, ore, ik, ik, anesh, ik nga thanat. Mos bëj si moro si njeri i vogël, bie me numër privat telefoni. Mos i bjer, hajde, ik tani. Ik tani, shiko punën, si i bëre punët. Të kafshoj në kokë, ta ha gjithë kokën, o gomar, o debil, ik o, miri strategu, ik të lem rahat në hallet e mia, e. Ik o gjeç belan andej me ndonjë tjetër, jo me mua. Qelbësirë e muti, qelbësirë. Bjeri, bjeri telefonit, bjeri, bjeri me... Ik o, o njeri i vogël, o njeri i vogël, o njeri i vogël, shikoje humbje në vetja, o njeri i vogël. Shikoje humbje në vetja. Mos e shikoni Iliri e në tjetri e në tjetri.